Era ato vesh na japin simptome të ndryshme, ju disa i përmenda dhe. I përmenda dhe shumë interesant temën që e kena me mjeku në studio, zakonisht ja nisim i manifestu që ato simptoma rojit ma të shpeshta zemrës. Kur flasim për hipertensionin, e thatë shumë mirë duhet me mbikëqyr, me medikamentet të ndryshme të kontrolot, në rast se vazhdon për një kohë të gjatë, nuk e identifikon personin se ka hipertension, që ka ndodhë me zemrën? Zemra definitivisht dëmtuat. Zemra është pump e cila pompon gjak edhe furnizon gjithë organizmin me gjak, me oksigen në këtë rast. Ndërsa si roli saj i pandalshëm deri në momentet e fundit jetës tonë, zemra nuk ndalet kur, punon pa pushim, non-stop, 24 orë. Edhe roli saj është pompoj oksigen, të furnizoj organizmin për funksionimin normal tonin, po njëkusisht do të shihet edhe vetë me oksigen. Me thamë, pompa duhet funksionoj të mirë mbahet me oksigen. Ndërsa, në këto raste, kur përmenëm neve që hipertensioni, madhe ngritja tensioni, që bëhet edhe vlerësohet, matet, në dy vlerat të ndryshme, ne e quim ato sistolikun, që zemra kur pompon hedh gjak në periferi, dhe ai presion në end të gjakut gjatë kontrakcionit, dhe një presion tjetër që quhet diastolika, po vlera e ulën, kur zemra veç është relaksume, pompa atëherë është duke pushu, kthehet presioni mbrenda, ai presioni mbrendshëm i zemrës, diastoliku, që janë vlera që përmenem nuk duhet kalojmë në 90. Se bëhen disa sipas organizatës botërore të shëndetësisë, Kolegjit Amerikan, Shoqatës Evropianet, kardiologve, vlera duhet të mbajmë në 120/90. Këto vlera, kur t'jenë matë larta, atëhere ky presion brenda enve të gjakut, do i rrit, do i zhvilloj, do rrit tonusin e enve të gjakut. Edhe me kohën, brenda enve të gjakut do të manifestohen problemet të ndryshme që do t'a dëmtojnë zemrën. Edhe masandej na sjellë një mori problemesh njëra pas tjetrës që manifestohen edhe deri në komplikime shumë të ndryshme që neve na vinë. Me thonë, neve duhet t'jemi vigilant edhe të bëjmë kontrole të rregullat e mjeku, të masim tensionin, të shohim parametrat. Nëse vesh kemi atëhere neve disa simptomatologji, ku shohim që kemi kokdhimbje, shohim që neve po kemi marramendje, neve po kemi turbullim të pamurit, po kemi frymëzonje, edhe lodhje gjatë ecjes, aktivitetit fizik, atëherë duhet t'i drejtohemi mjekut dhe të bëjmë matjen e tensionit, që mandejt kemi mundësi të parandalojmë fillimisht, domethënë ndryshojmë stilin e jetës. E mandej në rastet e avancume edhe ta mjekojmë tensionin. Si duhet me u mjeku, se si duhet me u trajtu hipertensioni? Po, hipertensioni fillimisht neve duhet të ndryshojmë stilin e jetës. Sot, e shohim që obeziteti veç është pandemi globale. Neve sot kemi shumë pak aktivitet fizik. Aktiviteti mangët fizik, jeta sedentare, na bën që neve të shtojmë peshë. Obeziteti është një tjetër kategori që neve na bën shumë të lashe. Kjo është një pasoj e dytë. Mandej tensionin e klasifikojmë në tension primar apo esencial, dhe ndahet në dy grupe, ku në mbi 90% të rasteve nuk i dihet etiologjia hipertensionit, nuk dihet shkaku, ka të bëj shumë trashëgimia. Me gjithë përkujdesjen tonë, neve trashëgimin kemi shumë problem. Ka njerëz që cilët janë shumë në peshë trupore, në aktivitet fizik, edhe prapë se prapë kanë probleme që të mbajnë. Kjo, domethënë, ka të bëj shumë trashëgimia, që bartin brez bas brezi edhe faktur. Po, për ndryshe, duhet kemi kujdes, ma shumë aktivitet fizik, kemi kujdes në marjen e ushimeve sa ma të shëndeshme. Këtu nuk nënkupton ushime të shtrejta, po ushime që ka të bëjmë me bazë mediterane, ushime sa ma shumë perime, pen, fruta, aktivitetin fizik, të shmangim konsumin e alkoholit, të duhanit, të kemi ma shumë aktivitet. Në duhanit si domos. Është armiku numër një i zemrës, doktora? Armiku numër një i zemrës të logarisim prej faktorve të modifikushëm, është
konsumi kripës, realisht. Armiku më i madh i hipertensionit llogaritet kripa. Po ne du shumë kripa. E don shumë, po do të duhet ta reduktoni. A mundemi me zavendësimet Himalajës, a ka ndonjë efekt? Marrin njerëzit edhe kësi hapash mendojnë që të ndryshojmë, po roli i kripës realisht ka të bëjë në efektin osmotik. Kur neve marim konsum të kripës më shumë, atëre organizmi për të balancu nivelin osmotik në gjak, atëre kërkon të marim më shumë lëngje. Kur marim krip, kemi nevojt pim më shumë ujë. Konsumi i ujës, më ndhej në veshke sen, rrit vëllimin më brandajnëve të gjakot. Edhe kjo të bën direkt që të ngritet edhe tensioni. Shtu që kripra sa më pak. Kur jemi te kjo pjesa e tensionit, doktor, po më intereson zakonisht më ka rrate familja me pa aparatin e tensionit, atë pjesën e parë 120, aty po 80, te rrahjet e zemrës, cila është ideale? Rrahjet ideale, sot logaritën, nuk ka rrahje ideale, po duhet të jetë një mesatare rrahjet normale, logaritën të jenë rrahjet prej 60-100. Aty sillet rrahjet kur neve duhet kemë atë mesatarën. Mund të jenë edhe 110, rrahjet, po ka të bëj, du më thonë, këto kanë efekt sekundare e qunë, për shemë ose mund kemi rrahje më të shpeshta, nëse neve kemi smundje bashkëshruse tjera. Nëse jemi anemik, zemra do të na rrahjen më shpejt, se përshka vëllimit vogël të eritrocitve, edhe organizmi duhet punoj më shpejt, që të marë oksigen në mushkri më shumë. Kemi probleme tjera që kanë të bëjnë me metabolizmin e gjandrës tiroide, kemi të bëjmë probleme tjera, për shembull inflamacioni, çdo ngritje e temperaturës nuk kupton edhe rrahje më të shpejta të zemrës, po që nuk kupton se neve jemi të smurë. Me thonë, rrahja prej 60 dhe 100, logaritet që është normale. Ajo mesatara aty. Po rrahje ideale nuk ka. Nuk ka. Rrahja çdo sekund e zemrës ndryshon. Tash pas kësaj vjen tek ataku. Apo do të të komplet gjithë shka rjedh nga hipertensionit të ataku në zemër, edhe pastaj të ataku në zemër? Hipertensioni, thash, është një shkak madhor i komplikimeve të mundshme nëse mbetet e patrajtume. E tashti, ataku i zemrës nënkupton mbyllje të enve të gjakut të zemrës, e me këtë ras edhe ndaljen apo zvoglimin e furnizimit në vetë enën të gjakut. E me si pasoj, do më thonë dëntimin e muskulit të zemrës si pompë që furnizon organizmin me gjak. Ataku i zemrës ndërlidhet me mbylljen e një trombi mbranda enës të gjakut, apo hipertensioni mund tash me qenë një prej shkaktarve, kur neve me kohën, me vitet, kalojmë, do më thonë, në një jetë të pashëndetshme, të ushimit, të thashmë bi peshës, mos aktivitetit fizik, ku neve gradualisht fillojmë, përshka ki ndyrave të pasaturume, marim shumë, edhe nga dalë fillon të mbyllet e nga gjakën për një plake ndyrore, ateromatoze. Hipertensioni mund tjetë shkaktar, ku neve qahët ajo e në gjakut, edhe aty mas andaj precipitohen edhe mbyllet e në gjakut. Me mbylljen e në gjakut, atëhere kemi manifestimet njërën pas tjetërës, që në fund të fundit mund të ketë pasoja me fatalitet, nëse në këtë ras punëtori shëndetësor, apo në rastin tim si kardiologi intervent, du të hapim sa ma shpejt e në gjakut. Do të thonë, bëjmë intervencë që të hapim e në gjakut, edhe të rikëthejmë furnizimin e gjakut. Se nëse nuk rikëthejmë, atëre si pasoj, mund të vije edhe deri të pasojat matë mdhaja të dëmtimit shëndetit e të kenë edhe fatalitet. Rastet matë mdhaja të vdekjeve sot në botë, një në 7 raste, apo përshemë në Amerikë, dikon rrëth 700.000 banor përjetojnë infartë në brenda një vitit. E në këtë rast, një në 7 vdekje për gjitha shkaqeve është ataku kardiak. 50% e vdekjeve nga smundjet kardiovaskulara, po nga ataku, janë ato raste deri sa të mrinë në spital, vdesin rrugës. E me këtë shkak, krejtë edukimi i brezave tonë, populatës, masa ndaj duhet kemi pajisje
të reanimacionit. Fakt mirë se doktor, po për shëzojroasin kove të fundit, a, kemi lajme mjaft të mira ku intervenohet shumë shpejt në këto raste të mbylljes enëve të gjakut, si të mos në qendrën klinike universitare të Kosovës. Ka disa vite që edhe në qendrën klinike universitare punohet 24 orë në infarktin e miokardit. Trendi apo rekomandimi është që ena gjakut të hapet sa më shpejt. Është një thanje që koha është muskul. Më përpara ka qenë që intervenca të bëhet mbrenda 90 minutave të parë. Ndërsa tash është zgjëru kjo kohë mbrenda 120 minutave. Nëse arrim të hapim enën e gjakut, atëherë pacienti do të kalojë pa fatalitet edhe pa dëmtim të shëndetit, pa invaliditet. Mbrenda 120 minutave të parë, se muskuli i zemrës apo qeliza e zemrës mund të jetojë edhe në një fazë na e quajmë të hibernume. Mund të mbajë vetëm metabolizmin bazal edhe të mbijetojë. Nëse sa më shumë kohë që zgjohet, atëherë neve do të kemi nekroz të indit e me këtë shkak do të kemi mas andaj që rregullimet e metabolizmit, ato të aritmive, që rregullimet e ritmi bëjnë që ne vetë kemi pasoja të fatalitetit. Në të tjeshme, qëfar pune hynore bojnë mjek, sa me fat jeni, doktor. Flasim pak edhe me qenë se zemra është një tem, përmendëm e doktorin para se me fillu intervjistën, nuk na mjafton sigurisht në t'i përmbledhim gjitha në një emision, po për fund kësha pas që e me folje për një atak të heshtur të zemrës, a ndodh të përjetojmë një atak dhe mos ta vrejmë? Ndodhin edhe këto raste, nga njëre neve mund t'i, ndoshta t'i përzim simptomatologjin. Për shembull të diabetikt, mund të ndodhë një atak, edhe pacient për shkak se prek diabeti edhe sistemi nervor, mund të jenë më pak të ndishëm ndaj dhimbjes. Po nga një herë ka raste të atakut, ato që ju po e përmendni të heshtur, se neve e përmendëm ku është mbyllja totale e enës gjakut, po mund gradualisht me vitet të kemi enë të ngushtuarat e enës gjakut. Vetëm nëse 1% kemi kalu shmërinë për enën e gjakut, neve nuk do të kemi dëmtim të muskulit. Do të kemi gjithmonë simptomatologji, e që nuk kupton dhimbjet të gjokësit, e kryesisht në aktivitet fizik. Kjo nuk kupton që neve mund t'i përzim nga njëre. Ka raste ku neve kemi zbulu shumë herë njërë aksidentale. Kur pacienti ka arë në kontrolat e tona, kemi pa që pacienti ka kalu infart. Ndërsa ai ka mendu që ka pas një ftofje, ka mendu që ka pas probleme që përzin nga sistemi i traktit tretës, ndërsa ka përjetu infart e tu mendu që ka tjera problematika. Êshtë detë, kemi raste të shumë, apo përshvisej që doktorin kemi pasë njëherë në studio për të folër edhe pjesën të ufje që nga kam betë ma gjërësit për zemrë.